Në këtë ditë të Pashkës katolike, famulitari i kishës Ngjitja e Marisë në Qiell, Don Ignacio, ka pritur vizitat shumëta nga besimtarë, përfaqësues të komuniteteve fetare dhe autoritetet vendore. Ata kanë uruar për më shumë dashuri, paqe dhe shpresë për krejt njerëzimin. Krishti u ngjall dhe është një gjë që nuk e themi vetëm për Pashkë, po e themi çdo ditë jetësore dhe urimi është që Krishti të ngjallet çdo ditë në zemrat e të gjithë besimtarëve, gëzuar dhe për shumë vjet. Pashka është festa më e rëndësishme, besoj, për të gjithë ata që besojnë në Krisht. Është një ditë reflektimi për të gjithë ne. Sa e rëndësishme është ngjallja, triumfi i të mirës mbi të keqen, rilindja e dritës. Të besojmë më shumë në Zot është mesazhi im, edhe pse jo të jemi sa më pranë njëri tjetrit. Dua të uroj të gjithë besimtarët katolik, ndoshta i vogël numër si komunitet në Bashkinë e Korçës, por i madh në Shqipëri, dua t'ju uroj të gjithëve gëzuar Pashkën, gëzuar ngjalljen e Krishtit dhe qoftë kjo një ringjallje edhe në shpirtra dhe në jetën tuaj të përditshme. Urimet në ditë si kjo duhet të na bëjnë të reflektojmë në lidhje me atë që së brëndshmi kemi edhe pastaj si njerëz, si profesionist edhe si institucione japim në të mirën e komuniteteve. Në emër të bashkisë unë erdha të përcjell urimin për Pashkën katolike për komunitetin e besimtarëve katolik që jetojnë në territorin e bashkisë të Korçës, por edhe për të gjithë banorët e Korçës, mbarësi, gëzim, edhe këto festa na bashkofshin ashtu si gjithmonë na kanë bashkuar. Në emër të Partisë Demokratike të Degës Korç, në emër të deputetëve të qarkut Korç, në këtë ditë shumë të veçantë, urojmë besimtarët katolik kudo ndodhen gëzuar Pashkën, sjell të kjo ditë veç bekime, mbarësi në familjet e tyre. Qoftë kjo ditë e bekuar, dita e ringjalljes së Krishtit, ringjallja e shpresës, e besimit për çdo familje, pas errësirës gjithmonë vjen drita. Në këtë festë të madhe të komunitetit katolik është përcjell mesazhi i paqes e dashurisë mes njerëzve.